كانت شجري سلامة شجري سلامة مونت كانت بور شجري بس انتار اشت بروبلم بباس سبس بسيمي që do të flasim sot është çështje krejtësisht individuale e robit me Zotin që e lexon vetë Zoti. Por çata një dietar ka thonë, ti mundesh me kon musliman pse ke pas babën musliman, po ti smush me kon besimtar pse babën e ke pas besimtar. Jetoj një shoqëni islame. Un jetoj një shoqëni islame. Kjo shoqëni është islame dhe rrjedhimisht un jam musliman. Edhe skum, a besoni skum menu forta me kon musliman ajo? Sepse shoqënia më ka përcaktuar në një mos që në me qenë musliman. Sunni, Hanefi, këtë që të fatë përcaktimesh që kanë bëjnë me islamin, në një mos të modën e ka përcaktuar shoqënia. Apo jo? Ndërsa besimi, është çështje private, është çështje personale, është çështje prevojës e jetës, është çështje ti duhet të më trajtosh vetë në kronologjinë e zbritjes të fesë. Islami u zbrit gradualisht. A imani, për një herë. Se imani është me besu Allah, aty s'ka me besu 30% para dite, ma vonë edhe 30% usbrit. Jo, kemi besu Allahun një. Edhe kemi besu që ka ka arpe i Zotë, ta njëra do kushtet tjera me lajket e. Po se nëse i këshoni 6 kushtet e imanit. 6 kushtet e imanit, dhe që hen? Jenë besimin Allahun edhe rruga e ardhjes ati besimi dretena. Me laqet, pejgamert, librat, a përdim që shu ardhë? Zotit që atë besim ja u kam su me laqet ja u kam pru pejgamerve, pejgamerve me besim ja u kam pru edhe librat. Në fakt është rruga e besimit dhe i të Zotit Manush. Nëse e shqyqan për shamon meke, u trajtu besimin. Besim, besim, besim. Kur ardhë islami, ardhë gradualisht. Qa kem problemin sot? Qa ka problem shqyqinje islami? Sot një njëri u zohet, për shamon shumë e në qëtë dhe po më kohëra, se aj po më nënë që pse u bo musliman, po më nënë që edhe imanin e do. Ki kujdes, ti mund është po bo musliman më nëna ditës, po besimin nuk e kitë fort, besimin dënë ngulitje, dënë si kur shpuza që e thith ujnë, dënë përqëndrem, dënë ngulitje, dënë thelsi. Kalit il Arabu, amenna. Kull, lem tukminu, walakin kulu eslemna. Arabt, beduin, jenar të pejgamberi, ka thonë, u bon besimtar. Zotë i më thëtë, thuju, mustuni u bon besimtar, thuju u bon musliman veç, se hala i mani su hi mirë në zemë. A këtut? Kalët il Arabu, amenna, kull lem tukminu, walakin kulu eslemna. Me pas fol njeri, këtu i shkon problem. Se ty më shëton, po ku bedin unë a ku më besu, as ku më besu. Ku din, unë e qënë, ka dalë, më si ja pëzër se alas ke besu. Ti më thumë mua, po, ku ki drejt ti më akuzun besim. Po këtu po fol, Allah i manushëm, një e sinar të aset i Muhammedi, ka qenë një fis, Beni Esed, El Huzeime. Jenar këtë kabilja, komplet. Me malë, me deve, me krejt. Kër e njën Medine, e kanë thonë shahadetin, edhe ja kanë njësë me krytë detyrat islame, edhe këtë qafërt vetën hoj. Pse vetën hoj? A dini pse? Që në shkutë Hazreti Muhammedi, i kanë thonë Hazreti Muhammedi a.s. Qëre, këtë Arabët kanë liftu ma herët e, kanë botë të lashtë, tanë janë bo besimtarë. Ose, këtë Arabët kër e në ardhë në Medine, me u bo musliman e në ardhë varëfën e të shkretët, kanë lypë një mu. Na jo. As të kem liftu, na s'ke nga bëlluft me ty, edhe e dyta, na s'kem nga i nga ardhë me pasunin të ushë. Bile thuhet, e kanë halakon me kanë bu tregun. Bile thuhet se e kanë gritë shmimin me dine. I kanë bo dë vej, pra, ko gjatë ligan tregat, je? Edhe qasoj rrugët të ardhë, jenë ardhë ja kanë isë më mburë para pejgamerit që nga i nga bu besimtar. E tashi, nuk pi përgjigje ta Zidi Muhammedi, sepse është me thonë njëri s'ke besu është akuzë e paven, është para gjukim. Po po folë kush? Allahu i manushëm. Kalet il Arabu amenna. Arab, beduin, than na besum.
Zotë me musu gotë një pritë, bërë. Mos thuni na besu. E që me thonë, thuni na, ola kem kullu, eslem na. Jo, na u bom besimtar. E ku është dalë, më falë, bom musliman. Ku është dalimi këtu mes musliman dhe besimtar? Besimtar është kur bindja është fut dejnë thëllësit zemrës. A musliman është i një dorzu edhe i një të i krytë dëtyrat fetare. Nisin këto, komentatorë thojnë që nuk jenë konë munafika. Këta këto nuk jenë munafika. Këta këto jenë besimtar, jenë musliman, po ende besimi tyne nuk ungulit mjaftushëm edhe Zotë i pëdën pak, mjë dhonë gradualitet, edhe pëdën mos milion më ngutë, qysh po ngutën sëtë në qëshnjim tonë. Kadar, kadar, abur, që një auditja këni ishtë, waaa, ku që një adit t'ju bërë e ka që besimtari kur? Po e më bërë musliman, musliman po. Ja, këtë një t'me falë 5 doktet, më rana një dite më një falë 5 doktet. A më rana një dite nuk më nëshme më rri nivel në besimit të bubek. Të bubek. Këni kujdes. Mos në mashtrojnë veç pamja. Se kjo, a jeti po thët. Mos thuni kem besu, po thuni jem dorzu, jem bërë musliman. Edhe më vazhdim ka thonë, walemma jedhulil imanu fi kulubiku. E ma vonë pritet mi u hi besimin zemra. Si ja ku ka më hu besimin. Nuk ja mu ku musim që ma vonë kini mu mu besimtar. Nuk ja ku mu. Veq që ka thonë musu gotni, se e kini ngut procesin e besimit, jini bo musliman dakar. Besimi e kini, kini pak, edhe pak du të ku. Kini me trajtu pak punë e besimin. Kini ujip, kini nevoj pak më merë me punë e besimin. Sot, kur njëri thot jam musliman, e i kryin dhe tyrat fetare, rrënë, vjellë, djekë, takonë zilinë, gjenocetë, terrorë. Ku është imani, bu? Ku është imani? Islami po, sa i po deklaron shahadit. Islam po, a iman? Iman e zina. Zotë Imanush, në krejtë që tibrin e tina, sa her i ka thirë besimtartë, i ka thirë me fjallën, ja i hëllëdhine emën. O ju që keni besu. Nuk ka ajet në Koran, o ju që i një bo musliman. Ska ajet në Koran. Musliman tjetë përmenë në Koran. Po mesaj, direktiv, urdhër, nuk ka në Koran me termin o ju që i një bo musliman. Krejt urdhëra, krejt direktivat e Zotit është o ju besimtar. Ja ju ledhine, amen. I vetëmi ajet në surën 35, Ahzab, ka full, i ka nda. Wal muslimine, wal muslimati, wal mu'minine, wal mu'minati, wal qanitine, wal qanite. Muslimant, muslimanet, besimtarët, besimtarët, përkushtumit, ata që i përkushtumën Zotit edhe në namazlate, edhe ato, i ka përmen dy gjinit. Kër e kanë marë ulemoja, u fullin për Ahzab 35 ajeti. Kër e kanë marë me dëshqitru që të ajet, ka thonë Zotja ka njësë me matë letën e u shku dhejt e me arama. Ose ka njësë bejt pares, si kështë një kiri parasysh, po du vesh një moment një audizu ajetit. Musliman, muslimanet, starti. Thuni në bo musliman, jo besimtar, pret pak, ki ku për më bo besimtar. Që shtu i tha Zotja betojnëve. Musliman, muslimanet, besimtar, besimtarët, ra dhe burra, valkanitine, valkanitet, ata që jenë të përkushtumë dhe Allah edhe ato të tilat, gra. Wasadikine, wasadikat, që më shkojmë të e ngritë. Ata të sinqertit edhe të sinqertat. Si të di ku shka po zemi? E më bekë, ata që farë kanë besuar. Wasabirine, wasabirat, durimtartë, durimtare, burë dhe gra. Wal khashi'in e wal khashi'at. Ata që i frigohen fort Zotit, janë kanë ndruhën dhe Zotit, edhe ato që kanë ndruhën Zotit. Wal mutasaddiqin e wal mutasaddiqat. Ata që dhanë rrugën e Zotit, dhe ato që dhanë rrugën e Zotit. Wasaimin e wasaimat. Agjerusit edhe agjeruset. Wal hafidin e li furuj. والحافظين فروجهم والحافظات اتا تشيروين بيس اتورف مدا اتو تشيروين بيس جنيتالي على ك
كل مين والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. شغلني اسمي مسلمان. هايد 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 ربيمي يونا كوشتت شاتت بار نالنا أصلا كتيرات سيان الله بوك يا مهدي ماس كريوتا اسفريكت مو وبو مسلمان ديالي فدازي كوشكول كوشكول ديري والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. سورة أحزاب 35 سورة التوبة. Tashi pe qytën e këtë këtyn e niveleve që janë përmen këtu, Zotë i Madhushëm e ka shku tash besimtar dhe besimtare. Sese termi besim, besimtar është i veçantë Kur'an. Edhe tash, për këtë kategorit i ka fut një ajet, tashi ka marrë besimtar, e ka ofru edhe pakat thirëzën edhe i ka rritë, ka thonë, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. سورة التوبة دينا ملزو بحش سورة التوبة أتاتش بندوهن أتاتش أبروين الله ata që falendrojnë Allah, ata që agjerojnë, ata që përulen namaz, ata që binë sejde, ata që urdrojnë të mirë, ata që pengojnë nga keqja, ata që ju përmbajnë kujfeve të Zotit, për gëzoj kanë muslimanta besimtarë. Besimtarë. Sepse krejtë këtu cilësi, ose krejtë këtu vlera, këtu karakteri, që i ka përmenë Zotit në surën të ube, 112, jenë krejtë ndërtu në mi besimë. Se në fund nga dhonë përgëzaj, besimurit me ka musliman me trajnë, po me ka besimtar kur s'trajnë. E mërë dhesh, muslimani trajnë, besimtari ju. Muslimani mund me tratu, a besimtari s'tratan. Muslimani mundet me djek, a besimtari nuk djek. A përgëptani? Pse është rëtë pytja? Sepse imani është motivi karakterin, në fakt. Për të ta, lezën e Koranin, krejt përësit, ja ju ledhin e mënu, e u fubi lukut, o ju që kini besu, realizoni marveshjet. Dhe mënë, krejt karakteri, aj, portreti besimtarit në Koran, kryshesh ndërtojt mi besim. Besim e ka motivu. Për të ta, kërtojnë, musliman po të rajnë, musliman të rajnë, a besimtar së të rajnë. Ka problema njëri me besim. Mesajë islam, njërës që e predikojnë fejnë sëtë, kur të flasim për fejë, do të mundu me i bind njërës. Jo vishmi, na do të mi bo besimtar njërës, jo vish musliman mi bo. A kene, se na sot jem të bo shumë musliman, po jo bëllë besimtar. Gjdo ndales, gjdo urdhen, gjdo trajtimi fejës, do të mu bo në bibazin e bindjes, gullitja bindjes, bindja. Në zonin e vjerë aty e shkëtë në mamë në Rasulullah, në ka dhe gaj shetë zëndoni, dhe të njërë ati që i ka thua burë, dhe apëthire e zonin. Po, bura, di që i ka thu, a, pëtë që, o, tha, mësë më mësë se po, qështu i këm një tonë, mësë është ima felë, se. Së dhja o për pegamera e bëhaj, përëm. E këri po, do, i kim në haqji, haqji, u shkën qabe, haqji, këra mërin gjallë, zdi, hoqë, qështu po thuj, më loj. Allah, Allah, pa, së këtë të fale, me ne dhe fale, da. Ajo musliman, ajo musliman. A, po thuj, që këra mërin gjallë, së ti, o, da. Allahu li edhe ala ma entum alej. Va me kene Allahu li edhe lë mu'minine ala ma entum alej. Nuk i lenë zoti besimtart në gjendin që jeni ju. A ka thonë muslimat, si lena besimtart? A ka thonë besimtart a muslimat? Po jo të me po me thonë muslimat, a i qëshën që tash? Ajo është, decidivisht është, nuk i lenë besimtart, ju muslimat. Nuk pëthët muslimat, se muslimat janë kamerë. Ajet i dytë, wa kane haqqan alejna nasrul mu'minin. Oshtë haq i joni, një ndihmu kujna, muslimatve, besimtarve. Edhe hisë konëve mu lutë, pa u lutë heqë. Na jem të u lutë tash, edhe zotin Kuran, premtimi zotin është Kuran, wa kane haqqan alejna nasrul mu'minin. Oshtë haq i joni, një ndihmu kujna. Besimtarve.
Për sa ta, sa herë së tani mund zoti, du të mu këthy me këshyur. A kem problem me islamën me imon? Aj po thetë, që të boni besimtar ku mjë një mu? Hish pa ullu! Se është hak i jam i mjë një mu besimtarë. Në jetën e tretë. Wala tehinu, wala tahzenu, wa antum ul'alau në imkuntum, mu bini. Askini mu dëshpru, askini mu frigu, askini mu pushtru, askini me qenë bote tretë, askini me qenë fond bote, nëse qka jeni, nëse jeni musliman. Ja musliman jenë, për a jeni po, a një të po ku jenë? Nëse jeni besimtar. Nëse jeni besimtar, kur s'kini më nëshmu? As kur s'kini me të funë? As kur s'kini më përulli? Nëse jeni qka? Besimtar. Wale jeja, a jeti kater. Wale jeja ala Allahu, lil kafirine, ala lë mu'mini në sebile. Nuk lejën zoti, pa besimtar, me triumfu mi? Mi? Musliman? Ja, mi besimtar. S'lejën zoti. Nuk lejën zoti, pa besimtar, me triumfu mi? Pa besimtar, me triumfu mi? Besimtar. Katër ajete në Kur'an janë. Kretjen premtimet zotit. Realizon e besimin, prit në ndimin e zotit. Realizon e besimin, prit në... Shëshmija jo sot ka nevoj me njallë besimin, me ngullit besimin. Tema sot është tema e besimin. Shëshmit muslimanë sot do të me trajtu problemin e besimin. Li, a dini qa në rabi që do të me prediku? Do të besimin. Në gjami të pejgamin, a të përgjot me folë. Për besimin të me folë. Njerës ka nevoj besim. Shumë i gjuhur, shumë e bo të mafin. Kretë regullat dhe tyra, regullat dhe tyra, regullat dhe tyra. O, burë, kë ka nevoj njëherë i besimi ti më bulit, kë ka nevoj më fruqizu besimi ti. Mas ne vim dhe tyra të dhe ju nëse besimi nuk e keni të rashiku, jeni të ndërtu vetë, a besimtarin e kështo pej shpia të juje, pej babalarve të ju, a ruini se besimtarin e veç e vetë se cili, edhe që është të keni me darë para zërë. Selamu alaikum, rabon e Allah.